Ministri jashtëm Iglia Hasani ka deklaruar se në rajonin ton mes fshinjëve objektivat e përbashkëta geopolitike, ekonomike dhe sociale duhet të jenë prioritet dhe se mekanizmat e procesit të Berlinit duhet të integrohen mirë me ato të bashkimit e Europian. Në rajon mes fshinjëve objektivat e përbashkëta geopolitike, ekonomike dhe sociale duhet të jenë prioritet dhe se mekanizmat e procesit Berlinit duhet të integrohen më mirë me ato të bashkimit e Europian. BE-ja dhe Ballkani Perëndimor duhet të jenë më të hapur në gjetjen e rrugëve për një integrim të shpejtuar për para antarësimit të plot, duke qenë de jure pjesë e kontekstit normativ të bashkimit Europian dhe politikës së përbashkët të BE-s për sigurinë dhe punët e jashtme dhe de facto pjesë socioekonomike saj, duhet pranojmë këtë situatë dhe ta bëjmë zgjerimin e prekshëm. Sipas Hasanit, lufta në Ukrainën vizoi fuqimisht rëndësinë e stabilitetit rajonal dhe prosperitetit së bashku me përputhjen e rajonit me politikën e përbashkët të jashtme dhe të sigurisë së bashkimit Europian. Duke qëndruar tek bashkëpunimi rajonal, ministri Hasani theksoi se konvergjenca me bashkimin Europian është instrumenti domosdoshëm për perspektivën e përbashkët europiane. Ai theksoi se diskutimi aktual mbi politikën e kohezionit të bashkimit Europian dhe mbi kornizën e refinanciare shumë vjeçare të BE-s, pas vitit 2027, mund të jenë mjetet përmes të cilave këto propozime do të luajnë rolin e tyre në afrimin hapasapi të Ballkanit Perëndimor drejt dhe në bashkimin Europian.